Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Ju duhen vetëm 10 minuta për ta përgatitur. Ky çaj largon fryerjen dhe heq kilet e tepërta. Çaji dafinës ka një shije të këndshme, është i thjesht për të përgatitur dhe ideal për të larguar shqetësimet e zakonshme si kolla, gripi dhe ftohja. Përbërësit aktiv të cilë gjende në gjethet e kësaj bime, gjithashtu mezetare përmirësojnë tretjen dhe funksionimin e dur të aparatit gastrik. Ky çaj gjithashtu lejon që vetëm në pak minuta të zbërthehen të gjithë përbërësit e principeve aktive që përmban, ndihmon në reduktimin e absorbimit të sheqernave natural të gjendura në ushqim, duke reduktuar fryerjen e barku dhe duke favorizuar ndjesinë e ngopjes. Cilat janë vetit kryesore të dafinës për organizmin dhe si munden që të shfrytëzohen sa më mirë në kuzhinë? Përdorimi i kësaj në mjekësinë alternative ka për qëllim kryesor zbutjen e çrregullimeve të stomakut, si edhe për të përmirësuar tretjen, duke eliminuar gazrat e tepërta dhe të grumbulluara në sistemin gastrointestinal dhe duke luftuar fryerjen dhe kërcitjen e zorrëve. Nga çfarë varen dobitë dobëstuese të këtij çaji? Infuzioni i gjetheve të dafinës përmban veti diuretike dhe dobëstuese, fal fuqisë rigjeneruese që vepron në nivelin e sythave të mureve të zorrëve në të cilat krijohen plagë të vogla që me kalimin e kohës tentojnë të bëhen më pak rezistente dhe gjithashtu të favorizojnë absorbimin më të shpejtë të yndyrave dhe sheqernave. Çaji i dafinës në fakt i riparon këto mikrotrauma duke lejuar një përthithje më korrekte dhe më të ngadalt të ushqimit me pasoj rënje në pesh. Përveç kësaj, vaji esencial i dafinës nxit sistemin tuaj tretës dhe zbut episodet e fryerjes të cilat shpesh shkaktojnë dobësti, bezdi, veti diuretike dhe të gjetheve të dafinës, eliminojnë gjithashtu toksinat dhe pastrojnë dhe çlirojnë trupin nga lëngjet e tepërta. Së fundmi, çaji bimor i gjetheve të dafinës jep ndjesinë e ngopjes dhe redukton atë të urisë. Çaji dobëstues, si pihet dhe sa herë duhet të pihet? Për përgatitjen e çajit me gjethe dafine është nevojshme para së gjithash të hiqet damari kryesor i gjethes. Më pas duhet të zgjem 4 gjethe mesatare të pastruara mirë në 250 ml ujë për 10 minuta dhe më pas ta lëm të ftohet dhe të kullohet. Çaji i përftuar në këtë mënyrë mund të konsumohet si i nxehtë ashtu edhe i ftohtë, deri në 3 filxhan në ditë, përdoret edhe për fuqin tretëse dhe në raste të gëlltitjes së ajrit të tepërt. Keni probleme me fryerjen e barkut? Ky është një fenomen i cili nuk një mosh dhe mundet që t'i ndodh si një individi në mosh të re, ashtu edhe dikujt në mosh më të rritur. Ata që përjetojnë një gjendje të tillë shpesh ndjehen në siklet pasi shpeshherë konsiderohen si njërës mbi pesh. Si pas përvojave të këtyre njërzve, ndjesia e fryerjes është një lloj si të kesh një tullumbace të madhe brënda barkut dhe brënda stomakut e cila shoqërohet dhe me ankth dhe ndjenja e të qënurit mbi pesh, edhe pse ka shumë teori se si ju të hiqni barkun e fryr, receta nuk është edhe aqë vështirë. Autorja e njohur dhe e ushqyerjes të shëndetshme Cynthia Sass prezantoi një tonik i cili është i aftë të kuroj barkun e fryr në çdo kohë. Krahas kësaj kohe, Cynthia Sass inkurajon që të ndërthurni këtë tonik me një program për humbje peshe. Ky lëng nuk lejon mbajtjen e ujit,
Me këtë pije ju do të rrisni sasinë e elektroliteve në trup duke i dhënë më shumë energji trupit tuaj. Për bërësit që juve do t'ju duhen janë ujë 2 litra, 12 gjethe të vogla mente, një lugë gjengjefil të grirë, një limon të mesëm të prerë imët në feta, një kastravec të mesëm të qëruar dhe të prerë në feta të imta. Përgatitja. Në një kanë vendosim të gjithë përbërësit së bashku, lëreni rreth një orë në mënyrë që përbërësit të përthithin njëri tjetrin. Më pas, mund të pini 8 deri në 10 gota në ditë. Nuk është e nevojshme të konsumoni ujë sepse ky lëng e zëvendëson atë shumë mirë. Në një kohë të shkurtër ju do të keni përmirësim të tretjes, oreksi do t'ju largohet dhe nuk do të keni më. Receta natyrale që eliminon në dhjamin nga zona e barkut dhe largon fryerjen. Kush nuk e urren barkun e madh dhe të fryrë, kushdo që e ka atë është duke kërkuar një mënyrë për ta hequr qafe dhe mënyra më e lehtë për ta humbur dhjamin në atë zonë të barkut është ujë me kastraveca dhe gjithashtu me limon. Një kohësisht këtu ne do t'ju tregojmë se kjo pije ka pothuajse 0 kalori dhe gjithashtu ndihmon edhe në procesin e humbjes të peshës dhe procesin e tretjes së ushqimit. Edhe pse trupi gjithashtu ka pesha të ndryshme dhe kërkon marrje të ndryshme të sasisë së ujit, 8 gota ujë në ditë është ende një rregull i përgjithshëm. Përbërësit kryesor të pijes si gjingjeri, kastraveci dhe limoni janë 100% të shëndetshëm dhe të mirë. Ndaj, ju duhet të nisni konsumimin sa më parë të ti, pasi rekomandohet për të gjithë ata që duan të eliminojnë dhjamin nga zona e barkut. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë 2 litra ujë, një lugë gjelle gjingjeri i freskët, një kastraveci qëruar dhe i prerë në feta, dhe përgatitja, vendoseni të gjithë përbërësit në një kanë me ujë, lëreni të qëndrojnë ashtu për 30 minuta, pas kësaj mund të konsumoni pijen sa herë që keni etje. Këto janë ushqimet më të mira për të shmangur fryerjen e barkut. Kastraveci. Kastraveci rekomandohet shumë pasi ka veti që të mbledh toksinat e trupit dhe t'i nxjerr jashtë ato për shkak se përmban sasi të mëdha uji. Kalium. Ushqimet e pasura me kalium, siç janë bananet, portokalli, avokado, stikat apo kiwi, ndihmojnë në shfryerjen e trupit dhe nxjerrjen jashtë të kriprave të tepërt. Ananas. Ananasi përmban edhe disa vitamina dhe minerale të cilat ndihmojnë në parandalimin e inflamacionit dhe tretjes së mirë. Probiotikët. Probiotikët të cilët gjenden tek kosi, qumshti dhe djathi ndihmojnë tretjen e mirë dhe nxjerrjen jashtë trupit të toksinave të këqija. Gatimi i perimeve. Ky është një hap shumë i rëndësishëm. Perimet kur konsumohen të pagatuara shpesh shkaktojnë gazdra dhe fryrje të zonës të barkut. Megjithse perimet i japin vlerat e tyre më të mëdha kur janë të sapo këputura nga degët dhe të konsumohen ashtu siç janë. Për të evituar gjithashtu fryrjen e barkut mundohuni që t'i gatuani ato para se t'i konsumoni. Kjo e mesme e ardhë do t'ju ndihmoj ju që të keni një bark të sheshtë dhe gjithashtu të shpëtoni nga fryerja. Konsumoni shumë erza. Fusni shumë erza në dietën tuaj të përditshme pasi ndihmojnë në tretjen e mirë duke parandaluar fryerjen. Këtu përfshihet gjingjeri, kanella, bërziloku, origoni, nenexhiku, rozmarina apo kopra. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.